Значи се обидов на било кој начин. Кажав дека со Груевски можев да намреш, не, со Мицковски не можам. Кштуветам пара ние за дитеве в листа и кријоминистри Зоран Заев пор колегунет и опозитар Христијан Мицковскин. Пор еда е пркунда реторика са тил, а и е прануј свиден га лидери во мородо помнес. ТХН-ан до то реализојн таким сю ме сю, курсе си пас паралем Рими, до то биседојн пор чоштијата рансишме штетроре де политике. Бидеќи ме немаше јавноста да... Duke pasur parasy se një kohë të gjatë nuk isha prezent në opinionin publik për shkak të COVID-19. E thirr Zoran Zaevin në takim sy më sy në klubin e deputetëve. Ai le ta zgjedh orën dhe ditën. Un jam në dispozicion. Do të përshtat kohën time siç i konvenon atij me qëllim që të bisedojmë për të gjitha gjërat që kanë rëndësi të madhe për qytetarët, duke filluar nga kriza me pandeminë deri te puna e kuvendit. Kryeministri Zoran Zaev mbron për televizionin 21 konfirmoi se e pranon ftesën e liderit të vëmërorë dëpëmënes, dërsa sot i paralajmëroi edhe temat e mundshme për bisedë. Ai beson se pas takimit të hënën me Mickovskin do të njoftojnë se është gjetur zgjidhje me subjekteve të mëdha politike për kodin zgjedhor, siç është sjellja e listave të hapura në zgjedhjet lokale dhe një njësi zgjedhore në zgjedhjet parlamentare. Drago mi është të mojëme vëratno. Më vjen mirë që TH-n ndoshta do të mundemi të njoftojmë se ka zgjidhje me subjekteve të mëdha politike për kodin zgjedhor dhe për vendosjen e modelit për gjurmë gishti. Besoj se kuvendi shumë shpejt do ta vendos në rendin e ditës që ta zgjidhim edhe këtë çështje për shkak se tani na pret edhe shumë punë për kodin zgjedhor. Ti inkuadrojmë rekomandimet e OSBE-s dhe ti përcaktojmë modele zgjedhore. Angazhohemi për lista të hapura në zgjedhjet lokale ku qytetarët do të mund ta zgjedhin këshilltarin prej listës së këshilltarve. Do të duhet të hapim edhe të mbyllim me sukses demokratizimin e shtetit përmes modelit të ri të votimit për zgjedhjet parlamentare në një njësi zgjedhore, që do t'u jap mundësi partive më të vogla të jenë të përfaqësuara në mënyrë më adekuate. Zaev theksoi se do të bisedojnë edhe për zhbllokimin e të gjitha ligjeve të bllokuara që paraqesin përkrahje për qytetarët, punëtorët dhe kompanitë. Me rastin e caktimit të takimit të kryeministrit dhe njëkohësisht lideri i LSDM-s me liderin e VMRO dëpëmënes Christian Mickovskin, me reagim doli lideri alternativës Afrim Gashi. Ai e pyet Zaevin se pse në këtë takim nuk do të marrin pjesë liderët e partive shqiptare. Kryeministri u përgjigj se nuk e ka parë mesazhin e Gashit i cili ja ka dërguar në Facebook, por tha se janë miq dhe bashkëluftëtar për një shoqëri për të gjithë.